Hadi kryeministër. Ministër. Ka të mëndin, një shërë. Faleminderit gjithëve, nderuara media, qytetarë të Republikës Kosovës. E falenderoj kryeministrin dhe sindikatat e arsimit, cilët kanë rol historik në ndërtimin në Republikën e Kosovës. Jam i lumtur që nxënësit e Kosovës dhe mësimdhënësit nga e hëna do të kthehen shkollave dhe mësimi do të fillojë. Gjithë punëtorëve në sistemin e arsimit u janë rritur pagat dhe ashtu siç kemi premtuar me kryeministin e Republikës Kosovës, do të mbajmë premtimet që të jemi afër tyre për aq sa për gjithë sektoret tjerë, siç janë policia, ushtria, shëndetësia, artistët, administrata publike, asambleistët e komunave, pensionistëve dhe gjithë punëtorëve tjerë. Me lejani të theksoj se nesër në Kuvendin e Republikës së Kosovës do të miratojmë projektligjin për pagat, i cili do të mundsoj rritjen e paga për më shumë se 70.000 punonjës të sektorit publik. Me lejani po ashtu që të siguroj nga këtu së bashku me kryeministrin, gjithë punëtorët e doganave dhe administratës tatimore të Kosovës se statusi i tyre nuk do të preket. I ftoj gjithë kolegët e sektorit publik që t'i kthehen kontributit që bashkarisht të ndërtojmë një Kosovë shtet të fuqishëm ekonomikisht të merqen për qytetarët tonë në Republikën e Kosovës. Edhe njëherë, dëshiroj ta falenderoj kryeministrin për kontributin e jashtëzakonshëm që të arrijmë sot, që nga hëna nxënësit të fillojnë dhe studentët fillojnë mësimin, po ashtu sindikatën e arsimit, cilët kanë një përkushtim shumë serioz punën tonë përbashkë. Kryeministër, fjala për ju, pastaj edhe sindikatat gjithsesi. Ministrin e falenderojmë, lejani para se ta përfundoj, Ministrin e Financave, Najitin, kryetari i komisionit i cili e merr kritikat, por e merr lavdatat për përgatitjen e ligjit paga, cilët do të kryen, për aq sa edhe këshilltarin e kryeministrin, besnikut i cili në gjithë procesin ka qenë bashkarisht me Komisionin Parlamentar dhe me Ministrin e Financave. Faleminderit shumë, kryeministër, fjala për ju. Faleminderit kryetar, pra nderuar media, qytetarë të Kosovës, jemi shumë pakor para votimit ligjit për pagat, një ligj që e kemi prit, edhe që se kemi pas 20 vitesh. Une jam i vetëdijshëm se përgatitja për këtë ligj edhe puna që ka ndodhur rreth këtij ligji i ka shqetësuar gjitha kategoritë, pra të gjitha ata që paguhen prej buxhetit. Ne asnjëherë si kemi keq kuptuar shqetësimet e tyre, po i kemi mirëprit ato shqetësime. E tha kryetari Vesheli me drejt se ne mendojmë se e kemi arrit atë maksimumin, pra finalen e këtij ligji. Nuk ka qenë e mundshme, pra as marrëveshja sot me sindikatën e bashkuar të arsimit, pa ndihmën e kryetarit, realisht e falenderoj për këtë ndihmë, edhe pa ndihmën e Komisionit Parlamentar të kryesuesit Najit Hasanit, se ka bërë një punë mrekullueshme. Është e ditur pra që qeveria e vendit është e interesuar me ju dhënë përgjigje gjitha kategorive që paguhen prej buxhetit, prej parës popullit. I kemi edhe ndonjë sfida të këtu, por ju siguroj që jemi të interesuar pra që të respektohet digniteti i të gjithëve në Kosovë. Sikur se e tha kryetari, mos hi me radhë, nuk është pra në interesin as të qeverisë, as të koalicionit qeverisës, as të kryetarit Vesheli e timin, po as partnerëve tjerë të koalicionit qeverisës, cila do kategori dhe cili do institucion e vendit tonë të mos respektohet në dignitetin e vet. Mendoj pra që jemi gati për nesër, falenderoj sindikatën, urime. Faleminderit, ishte kënaqësi, dje filluam një rund të ri takimeve, falenderoj ministrin Hamza, dhe pastaj sot u takuam dhe arritëm marrëveshje, ashtu siç e thanë krerët e institucioneve tona, pra marrëveshja e re, lëvizja e re, na afron shumë te kërkesat tona dhe pra urimet e gjithëve viti shkollor, gjyqëtori i dytë po fillon të hënën. Faleminderit.
Kryetar Urime, po shumë falë. Urime, minister, puna marë. Besnik, Urime, faleminderit. Unë jo falenderoj shumë, pastaj për pyetje tjera, vetëm kësaj natyre, për pyetje tjera, ne me kryeministrin do të jem edhe sot edhe nesër, edhe çdo herë do të jem afër jush. Çdo pyetje ju të jeni të sigurt, jo t'ju përgjigjem, ne jemi në proces të punës për çështje cilat kanë të bëjnë shtetërore, ajo çao kryesore. Jemi të përkushtuar tërësisht në shtet, sovranitet, edhe tek qytetarët tanë. Kjo është ajo cilën po e bëjnë. Vetëm jo për natyrë tjetër punës. Do t'ju japëm përgjigje edhe për çështjen e dialogut, edhe për çështjen e taksave, atë jeni sigurt bashkë me kryeministrin, kështu si jemi bashkë. Jeni sigurt. Faleminderit shumë, suksese.